Koksi gjuan me kok, pret portieri, Faton Maloko, ishte e mrekullueshme pritja e portierit të dritës. U zgjat në maksimum me dorën e majtë arritit a dëbën të jashtë atop. Kështë kjo pomi është duke i dhënë gjyqtarit kryesor dhe nga ajo kamerë do të vendos, është penalti për skuadrën e Drenicës. Minuta e 42, Pincuka Koksi. Për të ekzekutuar penalti 1-1, barazon rezultatin në fund të pjesës së parë. Jan goli barazimit për ekipin nga Skënderaj. Ka një aksion që nuk pritej shumë. Ishte fillimisht Koksi që gjuajti me kokë. Dhe në çfarë gabimi aty nga portieri, topi ka kërcyer, goditja e Koksit 2-2, barazohet rezultati. Arrin të ndërshkoj mjaft mirë. Koksi goli dytë sot për të. Portieri Donat Kaçiu kishte prekur topin me dorë besoj. Dhe u ndëshkua te Giroçi. Bravo Stina. E ta shëmbëni. Vaste tjetër por çaj Diodon. Ka rritë shot.